e grurdha shqiptare për vitesh është në agoni të plotë. Ndërtimi i linjave nisi në vitin 1927 dhe vazhdoi me ritme të shpejta duke arritur për masat e tij aktuale prej 677 kilometrash në vitin 1987. Para viteve 90, për të lëvizur nga një qytet në tjetrin, treni ishte mjeti më komod dhe më i preferuar për të udhëtuar. Kjo, për shkak të rrugëve të këqija, të mungesës së autoveturave private apo numrit të pak të autobusëve ndër qytetës. Gjendja aktuale ofron një tjetër realitet. Gjymtyrët e ndërprera, linjat e njëjta dhe shpejtësia e trenave, që jo vetëm nuk është rritur, por për shkak të amortizimit të zvogëluar, janë disa nga faktorët që kanë ndikuar në uljen e ndjeshme të udhëtarëve të transportit e grurdhor. Transporti e grurdhor përdoret nga pensionistët, familjet pa të ardhura, fëmijët e vegjël që shesin produkte të ndryshëm dhe të varfrit. Stacioni e grurdhor është pothuajse i braktisur. Ringjallja e grurdhave shqiptare kërkon miliona euro financim dhe kohë për të rivënë në shina. Qytetarët kërkojnë një shërbim cilësor dhe bashkohor të ngjashëm me atë të çdo vendi evropian. Ndaj, është koha që të rikthehet vëmendja nga grurdha shqiptare. Nënvizon kreu i sindikatës së pavarur, Osman Meta, i cili pranon mirimin në të cilën ndodhet aktualisht transporti e grurdhor. Të vëmë pikën mi që edhe shteti shqiptar kthej kokën me grurdha, sepse grurdhat shqiptare janë pothuaj zero fare. Premtimi se në fillim të vitit 2019 do të nisë zbatimi i projektit të linjës Tiranë-Rinas-Durrës, i cili do të ishte hapi i parë drejt rikthimit të shkëlqimit të dikurshëm të grurdhës shqiptare, u harrua.